modeli dhe Bjasit është para së gjithash mbrojtje e fuqishme, atë që është i shquar edhe futbolli italian dhe është dëshmuesi mjaft i suksesshëm në këtë krimin e kësaj përbërjet lojtarëve dhe duhet neutralizu sulmin e fillimin e aksioneve të Portugalisë, duhet neutralizu Cristiano Ronaldo para së gjithash. Nuk besoj që portugezët do të sulmojnë, janë të vetëdijshëm për këtë. Kundër Portugalisë do të jetë shumë vështirë, por janë gjasa që të vendoset momentet e ndërprerjes, sikurse që ndodhi me Francën. Thyë rezultatin. Unë nuk jam prognozues i mirë sepse vështirë është, por unë jam optimist që nesër një barazim do të jetë i dobishëm për përfaqësuesin tonë. Nëse ndodh barazimi shkon?